Shqipëria vazhdon të përgatitet në Antalya në kuadër të miqësore që do të luajë kundër Turqisë ditën e hënë. Kuqezit janë të kënaqur që stërviten bashkë prej disa ditësh dhe shohin këtë si një aspekt pozitiv që i ndihmon për ta njohur më mirë lojën e njëri tjetrit dhe për të kolaboruar si skuadër. Në konferencën e radhës për shtyp, Hysaj dhe Sadiku vlerësuan Turqinë si kundërshtar të fortë që do t'i shërbejë Shqipërisë për të provuar realisht forcën e vet. Hysaj mes të tjerash vlerësoi edhe grupin aktual të lojtarëve duke pohuar gjithashtu se këtë e tregoi edhe faza e fundit eliminatore, ku kuqezit urën ditën të tretën pas Spanjës dhe Italisë. Besoj që është një ndeshje shumë e rëndësishme sepse Turqinë si gjithim ditë është një skuadër shumë e fortë, ka lojtarë me cilësi të lartë, lojtarë që luajnë nëpër skuadra shumë të ndalta. Dhe besoj që do jetë një ndeshje e mirë për ne që do na vënë në provë fortë, që të tregojmë dhe ne grupin tonë dhe do jetë një ndeshje për ne që do na rrisë pak vlerësimin tonë, po që gjatë që do fitojmë. Ndërkohë sulmuesi i Legjas së Varshavës, Armando Sadiku, vlerësoi grumbullimin disa ditorë që i shërben ekipit për t'u konsoliduar dhe u shpreh optimist se skuadra do ta mbyll pozitivisht këtë vit kalendarik. Autori nën golave me Fanelo Kuqezi vlerësoi punën që po bën trajneri i ri Panucci. Ky grumbullim na vlen shumë për të ardhmen e ekipit ton. Edhe kjo miqësore, domethënë me një ekip kaq të fortë si Turqia, ne vlerësojmë ndeshjen. Jemi përgatitur shumë mirë. Kjo ka vlerë ka qenë edhe pozitive për trajnerin, sepse na njeh akoma më shumë. Gjithë secili duhet ta japim 100% dhe ta tregojmë, domethënë që ta mbyllim këtë vit me sukses, me një rezultat pozitiv. Për misionin kundër Turqisë e fundit për këtë vit kalendarik, trajneri Panucci ka grumbulluar për herë të parë me sfushorin Kamer Çaka që luan në Rumani, si dhe Astrid Ajdarević që luan me Ajekun. Kjo është era e dytë që Kuqezit luajnë një misore kundër Turqisë në transfert, teksa në janar 1998 fitonin 1-4.